atë prishpun me tonë vlerim, se unë e kam mërzim me tonë njerëz e zotëri. Jo, për vlerim me mjerëz e njerëz. Se kërë i pas... Qemi njerë po dorë, se këmë me dorë. Jo, pas mu së kam qefë me më thonë dikur zotëri, se e ndi si fyrje. Në Romën e Lashtë, kanë thonë që vetëm pares nuk i vjen era e keqe. Që se dikush në qëpar do afere, do ashtë fajtor për parameje, për ndërgjegjes bindjeve të mija, në këtë rast ashtë qeveria, ashtë vala, ashtë Postelekomi. Çdo njeri në pozicionin e juaj e dhon kisha bë marrveshje, kisha nënshkru marrveshje, kisha zhvillu biznesin, dhe pavarësisht që dikuj duket abnormale, këtu për mu nuk ekziston asnjë lloj abnormaliteti. Kështu që unë si deputet do të kërkoj vetëm qarime, pa keq kuptime, pa tendenca, pa njërë absolute heq, se kur farë krimi s'ke bon. E unë në kësha në nënshkru kontratën, bile dy ma shumë se te.